ndaj këtij grupi, kryesisht ka nën kuptimin e kontrollit të medias për pushtetin e palimituar të regjimit Rama dhe nga ana tjetër për t'i dhënë një mesazh Evropës që integrimi jon do të bëhet sipas kushteve tona. Domethënë, janë regjime të pakënaqura, regjime të cilat nuk ndajnë të njëjtën filozofi me popullin shqiptar që kërkojnë që identiteti jon të jetë tashmë i përcaktuar drejt perëndimit, drejt vlerave të tij, por mendojnë që një duan duan mbretërit e tyre të pakufizuara, mbretëri të cilat duan ta kthejnë Shqipërinë si regjimi Zotit Rama në një tokë të djerë, në një tokë kur qeveria vendos mbi të gjitha. Unë dua të them që nuk është çështje biznesi, nuk është çështje ambientalizmi ose zhvillimit të turizmit. Ne me kemi parë deri tani se si janë dhënë në mënyrë klienteliste të gjitha pronat dhe si janë mbrojtur klientela e kryeministrit kudo në Bregdet. Ne kemi parë se si nuk ka vepruar qeveria kur klientë të saj kanë shkelur rregullat dhe bie ndesh me rregullat e këtij shteti. Prandaj çdo gjë këtu ka një nënkuptim të madh dhe prandaj ky nënkuptim është që kjo qeveri tashmë hapur duket se në ngritjen e ndërgjegjes popullore për ta bërë të papranueshme më që qeveria Rama të drejtoj Shqipërinë, kërkon me çdo mënyrë dhe me çdo formë që të vendosin një shtet sa më autoritar, një shtet policor për të kontrolluar. Dhe veprimi i fundit duhet kuptuar në këtë mënyrë. Duan të kontrollojnë çdo gjë, duan të kontrollojnë për arsye për të mbajtur pushtetin e tyre, i cili nga dita në ditë është më i palegjitimuar, pa përkrahjen popullore dhe një pengesë për rrugën e Shqipërisë drejt perëndimit dhe bashkimit evropian. Ju e përmendët në fakt, ambasador, duket sikur gjitha këto veprime nuk shkojnë paralel me atë që ne kemi nisur. Pra në korrik u shënua një arritje madhe për Shqipërinë, u çelën negociatat, ne jemi aktualisht në fazën e negociatave të kapitujve, kemi takime bilaterale në Bruxelles për secilin kapituj dhe një nga kriteret kyçe është kriteri pa negociushëm që ka Bashkimi Evropian është liria e medias, ju e përmendët. Por në fakt ngjarje të tilla, siç ka ngritur alarmin dhe vet kryetaria e Parlamentit Evropian që reagoi për këtë ngjarje apo SBE-a që tha që po e monitoron me shumë kujdes dhe me shumë vëmendje dhe do reagojë, do mbajë një qendrim për këtë sulm në drejtim të një grupi mediatik, patjetër që e çojnë vendin prapa apo jo? Jo prapa, po tashmë është e qartë që Shqipëria ka rshkitur nga rruga e saj demokratike. Prandaj duhet bëhemi gjithmonë edhe më të përgjegjshëm se fatet tona janë në rrezik dhe kjo kërkon një zgjidhje vetë nga populli jon, nga opinioni publik që nuk duhet të pranojë këto raste. Këto raste mos shikohen të shkëputura, mos shikohen brenda propagandës që jep regjimi se sa kanë përfituar individët dhe gjithë kjo është një propagandë për të ulur atë shkallë reagimit të opinionit publik shqiptar. Duan ta devijojnë këtë, por faktikisht ne nga dita në ditë po bëhemi një shtet ku dhe mediat po përpiqen të kontrollohen. Ne jemi vetëm një shtet në botë, besoj, që oligarku ka televizionin e tij dhe kërkon që të mos ketë media të lirë, mos ketë fjalë të lirë, po të ketë një fjalë që vjen nëpërmjet të propagandës të artikuluar nga institucionet mbrojtëse të pushtetit të tij. Kjo ka sjell një deformim, a duhet të them